Familjet e 10 fëmijëve me aftësi ndryshe në qytetin e Peshkopis do ta nisin vitin e ri shkollor me një ndihmë financiare, fal kontributit të Rotarianëve. Hakanti titulluar alfabetin ngjyrave, që mori emrin nga aktiviteti me të njëjtin emër, i mbajtur javë më parë në qytetin Berior, grumbulloi 3.020 euro nga shitja 12 pikturave të koleksionit të Luciana Shabanit dhe fëmijëve me aftësi ndryshe. Iniciuesi i kësaj nisme, arkitekti Indrit Hamiti, na ofron më shumë detaje mbi aktivitetin e zhvilluar 2 javë më parë në qendrën kulturore Peshkopi. Para 2-3 javësh u organizua klubi i Rotarakëve të Durrësit me mbështetjen e 5 artistëve të mirë njohur shqiptar, që janë Artan Shabani, Robert Përmeti, Ardit Buriçi, Lucien Koçi dhe Ylli Drishti. Të gjithë bashkë, me suportin e grupit Rotarakëve dhe një pjesë grupit Rotarianëve të Durrësit, shkuam në Peshkopi me mbështetjen e një shoqate vendase, që është shoqata Së Bashku Mundemi, dhe organizuam një grup fëmijësh, të cilët janë me aftësi ndryshe, për të vizatuar. Mbi 20 pikturat realizuara nga 10 fëmijë me aftësi ndryshe dhe 5 piktorë të njohur shqiptar, tërhoqën jo pak vëmendjen e Rotarianëve nga Shqipëria dhe Kosova, të mbledhur në Durrës me rastin e konferencës së përbashkët të distriktit 24-85. Në shumë nga tablot, pjesa e ankandit, fëmijët me aftësi ndryshe sollën në telaj o peisazhe nga qyteti, nga natyra apo portrete të njerëzve të tyre më të dashur. Pikturat që regjistruan çmimin më të lartë në ankand ishin dy të blera nga Rotarianët Skënder Garori dhe Fatmir Mborja, me vlerë 600 euro.